E po' falimderite mirë se falimderit. Ah, zuar, Nusja, e ki Nusja. Nusja, Nusja punon në Sherak te ajo e makinave, po. Nusja, Nusja ka një oficin të vetën. Po zuar të tashgosh, edhe me një djalë, shumë bukur. E me një djalë. Ka një çun që ka shumë, me një kot, me një çun, me një çun. Me një kot, me një çun, se kjo familja. Po çka ka kot, me një çun. Jo, familja mirë fillon me një çun të shkëmbë. Ai e zuar, ai e zuar. Ai më sfer, më sfer. Ti di çfarë, çoni çe. Bëni një vlap, të kemi gjanë, të kemi vlap, të kemi gjanë. Zuar, nuk ditë njërë e bio, zotë. Bëni që e hajde, kemi gjanë. Që e tashi, shioni dhe asë mre, ta një vindë e pjatë, të është bëmë, më betoni për të. Falendeshë, të kemi gjanë, të kemi vlap, të kemi gjanë, të kemi vlap. Falendeshë, jam të vdekur, se kemi edhe menun, që të do hamë sot, që do hamë sot. Kemi një lagër të marinuar këtu me i bashkuar me një rosto limoni që vjen nga Kanadaja. Super dasëm, do më thonë. Bravo, bravo, bravo. Ja se erdi lagra, erdi lagra.